Thellohet skandali me zëvendës sekretaren e përgjithshme të kryeministrisë Elira Kokonës, e cila pas emërimit në detyrat e larta qeveritare në 2013-ën e në vazhdim, ka ushtruar e pashqisuar profesionin e avokatës. Nga të dhënat e ekstraktit të biznesit, Elira Kokonës ka pësulluar aktivitetin e saj si avokate vetëm në prill të 2014-ës, gati 8 muaj pasi ishte emëruar si sekretare e përgjithshme Ministrisë së Kulturës. Sipas ligjeve në fuqi detyra e sekretarit të përgjithshëm në administratën e lartë shtetërore, është kategorikisht e papajtueshme me ushtrimin e profesioneve të tjera dhe çdo person që kalon nga aktiviteti privat në zyrat e qeverisë duhet të rihiqet nga biznesi personal përpara se të emërohet në detyrë. Shkelja nuk është vetëm disiplinore, por edhe penale pasi kemi të bëjmë me shpërdorim të pasur detyre. Nga ana tjetër, Elira Kokonës rezulton se ka ushtruar profesionin e avokatit privat jo vetëm në Strasburg, por edhe në arbitrazhet ndërkombëtare ku qeveria shqiptare është përballur me investitorë të ndryshëm. Kështu në çështjen Mamidoil, Jetoil, Greek Petroleum Products Societe SA kundër Shqipërisë, Elira Kokonës ka qenë përfaqësuese e kompanisë greke si avokate private. Padia është hapur në korrik të 2011-s, ndërsa vendimi është dhënë në 30 mars 2015. Në mes të kësaj periudhe, Elira Kokonës u emërua në detyrën e sekretares së përgjithshme të Ministrisë së Kulturës, por ky fakt nuk përmendet në asnjë rresht të vendimit të arbitrazhit, ku janë listuar etapat e procesit. Si zyrtare shtetërore nga njëra anë dhe si avokate nga ana tjetër, Elira Kokonës në shpërdorim të pastër detyre duhet të mbronte në arbitrazh interesat e klientëve të saj që ishin në gjyq me qeverinë, ndërkohë që gjatë gjykimit ajo ishte bërë pjesë e rëndësishme e vetë qeverisë.